Asnjë fjalë, sepse mjafton vetëm të këndoj dhe ju do e kuptoni se kush jam. Të ka lali shpirt, të ka lali xhan, të ka lali zemër. Stop! Ç'ke më? Të s'ka këngë këtu? Pse? Je dhe këngëtare ti. Po pra unë jam këngëtare. Jo, është me, u të ka, u të ka përpara. Ah, mirë, prit edhe një herë. O të ka lali shpirt, të ka lali xhan, o të ka lali zemër, o sa shumë të du. Trumba, Milot, Mamursi me Lamit Berati. Ush. O Melamin! Mela! E, O Mela! ara, kush është? Melamin! Kush është? Unë, unë, këtu! Ku? Këtu, këtu! Ku këtu ere, unë të shoh, dil kështu. Era, këtu! Tjera, Era, trumbaja! çfarë do ore, lam rehat në jetën time jetësore, lam. Te, qa ke? Po shikoja Big Brotherin. O, qa ke? Pse qanë? Pse po qanë? Pse qaj? E, Se doli Marcelino. Është nga Berati, pale. nga ke? Lare, ka nga Berati. Të të e pi! Hajde, Milot, hajde. Kush është të të e pi? Ate, Qa ate ka? se e ka shtri për tokë, Ha, i ka hëp sipër, kush ore? Që që do, edhe thot s'kam gjo me ta, shoqe kam, shoqe. A najti? Po, po, se tjetër e bi. Kush është ai? Po ti. Po ti, të dy në shtëpi me kanaptiere. Ue, bish, jo ashtu, se po t'jetë për të ashtu, të ashtu, në më vërtë të. Alo, alo, me në të pa ata, bish, ka halli bilet, ue, bish. Ka dhe ka. Se duke për azer i madh. Më po, që do e bish. A di sa pak lek kanë për gjithë javën atar bish. A di e bish se për gjithë javën kanë qesh lek sa shudh unë i dorge më rëmë rameti, se ka që e. E ka Muhamet Arremi, ere se më Po. lodhe, ere. Mos të ka hallet të njoja e bish. Mos më fol, Ka tjetra 3 muj mrena që duke për azer i madh, e në s'ka pare me blej palë breker bish. Ata Urdhro, shiko qa bëjnë ata. Edhe do t'i dha unë ke Big Brother. Do t'i dha unë ke Big Brother. Mos të dëgjoj me të Dai, thosh. dai, Po, ore, mos qaj, ore. Dai, dai, Ore, mos qaj, ere, nes po mbajmë do të lotet për Marcelino dhe ty të kam mangu të Ja, tashi. dai, dai. Ore, jo, ore, se, po si, mos qaj të kalla, mos se ty. Të ka lali shpirt, të ka lali xhan, e të ka lali zemër, o sa shumë të du. Të ka lali Ma shpirt. mirë me, ma mirë me Emelien. A ti bi. Të kam vëlla, mos të qaj, Ti bi. Po, no, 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 no. Ore, si ikën ky, ore, hajde këtë, jo. Na, Big Brother, Na harrova pis kak, fare. jo, ti, lere. Harrova fare. Qa harrova? Kemi ardhur për punë tjetër. Qa punë, ore, Na valla? duhet për fushatën, na duhen femra. Femra? Po. Po për femra më solle këtu ti. po, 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 Jo, jo, no, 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 lere, Milot, për kokë tënde. Po për femra, re, femra sa të duash, e një telefonat nga Milano, 10 copi ke këtu, ore, valla. Po, bish, e Edhe një me shoku im, skaf. e një shoku im për Hollande, për Anglie, për Belgjike, për Gjermani, për Zvicre, 20 copa, 20 apo 10? 75. Në Sa të duash? Ej! Are. Do femra shqiptare për kandidate për deputete. Deputete? E shko të lartë, po. Po pse thua se na fute brenda, re? Deputete? E, po. Qa kriteresh kanë këto? Po do gjeni me shko të lartë me diplom. Kjo është e bërë. Kjo është e bërë, kjo është e bërë. Diploma sa të duash. Për të mirë. Duan këtë integritet në shoqëri. Integritet e lartë. Qa është kjo, re? Integritet. Duket se duhen mbi 1.80 të thonë. O Milot. Ke një çek ma këty? Nuk e haj, faleminderit. E, qa më i më beka, duan, e kupton ti për gjithë femra. I gjithë femra? Po normale, qa të bëjmë? Ti për gjithë, jo, si është ti për gjithë femra. Po do të me pas, bëllë pish, dhe me sërina të majtë ka 2 dashnore, me majtë ka 30 për herë. Po jo, re, Milot, që të mbash 30 për njerë, pikokra, Milot, pikokra. Po e pas ashtu. Po ta të jetë oni. Qa ke? Të jetë për gjithë, do femra me duan për zgjedhje. 30% po si bje? O, bish, ju jeni alfabeta këtë bish. Qera, Ju jeni alfabeta këtë. Qera, 30% i 100-qit. I bje. Me sa është euro? Me 1400. Po se 1400 euro, 1400 euro bëjnë? S'e di, nuk e di, ja të pyes një. Më pëtë e herë bishë. Alo, Çimi? Alo, Çimi, sa i bie 30% i 30 femrave me 1400 euro? Mhm. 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 Bolla, bolla, se po flas me tjetrin ore. Si the? Në rregull, të mora vesh. Doli një vajzë dhe tha, Çimi mund të ketë fik telefonin. Po ti nga me, ti e po gjithi femrave. S'ka si orti, a duhen femra bi? Po. Mojmë ca serbe, mojmë në ca greke, se i kap me të lira ato të shti, e ne t'i fusim ato në parlament mrena, e ne për të mirë të komunitetit, se ka, ka lekë ato. Unë kam partë e mia, kam lekë të mia. Po Milot, është here disa që po më përmend lekët, ça ke me lekët? Kam partë e mia unë Po pse unë s'pas kam lekë kështu? Po kush ka mbajt me partë e Po ç'ke? O, ça bëri tha the, seriozisht e ke ti? Po, po unë të kam mbajtur që kur ishe në Milano, ore, tang, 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 me femra me ça të duash. Më ndërkohë të shpresë, ore, të shpresë. Po tani. Po kush, kush ka shkuar ta ka marrë mallin të më Hollandë, ti Ça bëri tha? Po shikoj të seriozisht e ke ti? Po flas. Po tani. Nuk dua as femra as mall, vetëm ju mos vini. Mos vini. Jo, ore, po ju mos jeni. Mos shani, kemi shaka. Po ja, po vini koalicioni. Në, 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 Xhaxhi Milotin e kam shok. E kam shok. Si të ka vllai? Mirë, unë do të bëj. Unë do të bëj. Me ka bëj. E do të më. Bëtë. Po kur ka ardhur? Sa bone më? Dy vjet? Po dy vjet të bën. Ku është bërë? Ka vllai. Mirë. Milano. Kur erdhe ti? Po, po, po. Çka ke ore vllai? Po ju po bëni koalicion. Jo, mos qaj, mos qaj se e kam shok. E kam shok. Si të ka vllai? Ka shtëpia. Mirë. Nuk më do më, çfarë do më Jemi shokë, Si të ka vllai? Ça ke ore Milot për kokë tënde? Si je? E një herë të fundit për fiksim të Po pse? Po pse? Po ça ke, jemi shokë. Do gjejmë femrat apo jo? Do gjejmë femrat apo jo? Ka të drejtë që allakatet fëmija. Jemi bërë lesh harapi jemi bërë. Se kur isha në Itali mendoja, të hap një burdello apo të bëhem politikan. Dhe kuptova që s'ka asnjë ndryshim. Njësoj është. Ju ka lali shpirt, ju ka lali xhan. Aman, aman. Milot, jo.